Java e kulturës italiane kam bëritur në Gjirokastër me një program të pasur aktivitetesh. Pjesë e tyre ishte shfaqja e dramës Ndero Baban, një bashkëpunim mes teatrit Zini Sako të Gjirokastrës dhe teatrit publik të Puljas në Itali. Regjisor dhe aktor nga të dy vendet ndërtuan një vepër që flet në 3 gjuhë, shqip, italisht dhe anglisht. Drama vendos për krah 2 figura të forta femërore, Burneshën shqiptare dhe Franca Violën, gruan e parë në Itali që refuzoi martesën e detyruar në vitet 60. Ky paralelizëm mes 2 vendeve u sol si një reflektim mbi lirinë, guximin dhe rolin e gruas në shoqëri. Është kënaqësi që këtu në skenën e teatrit Zini Sako vjen përsëri një performancë e mrekullueshme e këtyre artistëve shqiptar dhe italian, shprehje bashkëpunimit të 2 organizmave shumë të rëndësishëm, Teatri Publik Puljez dhe Bashkia e Gjirokastrës. Për mua ishte një eksperiencë unike si aktore. Qyteti i Gjirokastrës është vërtet i mrekullueshëm, plot emocione, kulturë dhe traditë. E shijuam në çdo aspekt këtë vizitë dhe këtë bashkëpunim. Organizimet në javën e kulturës italiane, shfaqje teatrore dhe projeksioni i filmave kanë tërhequr turistët nga Italia që vizitojnë qytetin e Gurtë.